Faleminderit të nderuar zotë kryetar, nderuar kolegë shqiptar. Përpara kam listën e diskutantëve. Ndërkohë duhet të kisha procesin bale, po pritë zotë kryetar, pritë. Po. Zotri. Pritëm se mërzitesh, kryetari ku vendit, je aty, je mrekullisht je. Të lutem për procesin bale, ke vendi. Duhet të kisha procesin bale. Administrata e kuvendit nuk e nxjerr procesin bale fizikisht për arsye se ka urdhres nga kryetari i kuvendit që të jetë vetëm online. Muam duhet procesin bale zotë kryetar se duhet të sqaroj replikën që bërë me mua javën e kaluar për të më thonë se këtu më ka sjell Lulzim Basha, jo zotë kryetar. Këtu më ka sjell gjaku i imit të parëve, Vot Bajram Muga, organizatori i kuvendit Mukjes, ta dish mirë, qoftë se di. Këtu më kanë sjell qytetarët e Krujës. Tu nga sjell partia kombëtare konservatore Albania. Dhe të lutem, herë tjetër nuk dua që gjatë kohës si unë diskutoj për akt normativ apo për procesin verbal të më ndërhysh siç ndërhyre herës tjetër. Kjo ishte për procesin verbal. Sot përsëri të nderuar qytetar, nga një minutë ka opozita e grupeve jashtë parlamentare. Grupet në fakt, duke përjashtuar grupin e që u thej që opa drejton zonja Hajdari, pjesa tjetër është i gjithë selektim dhe regullim midis. S'po i thaj me ma kësa herë, zë dhe tem gjatë kohës që dhe vazhdojmë seancën. Faleminderit. Sa përsa e përket procesor balit? Proces verbalin, në qofë se nuk dini të apërdorni. Atëherë po di, hape. Hape. Jo, fizikisht nuk do të kesh, më do të kesh në tabletën para. Do të kesh tabletë para. Adje. Atëherë nuk ka për njoftimet.